mëngjes Zonja, si e keni nisur ditën sot që ne jemi me Idën, me dëshirën e përditshme për t'ua lehtësuar se çfarë të gatuani sot për drekë në shtëpitë tuaja. Çfarë do të gatuajmë sot për drekë? Sot për drekë do të bëjmë qofte me mishpule dhe me të shoqëruara me pure patatesh. Do të tregoj gjitha ato sekretet për të bërë një pure patatesh të mirë. Dhe do të përgatisim nga ana tjetër dhe acuge të marinuara. Në fakt do të përgatisim acuge në pjesën e parë të emisionit, por do të vendos fillimisht për të zier patatet. Pra, sot, le të themi që kemi tre receta shumë të mira për të përgatitur. Një që janë acuget e marinuara, si do t'i filetojmë dhe si do t'i marinojmë. Dy, një pure që të dali si e mëndafsht, çfarë do t'i shtojmë brënda. Dhe tre, qofte pule të buta. Sa më përqejmë të krasimet që bën Ida për recetat. Si e mëndafsht, si sfungjer. Si sfungjer. E kështu me radhë. Është e vërtet, kështu janë. Atëherë, për të përgatitur qofte pule, të buta, të cilat të shkri në goj, nuk janë të forta, nuk forcohen, unë e kam treguar po edhe herë tjetër, duhet që t'i shtojmë një patate brënda, një patate të grirë në rende. Kjo përsa e përket recetës të jep sot, apo recetat të tjera të cilat kombinojnë mishin e pulës me pak patate, ndërsa ato që gatuhen me mish të grirë, me mish të kuq, i da thot, i shtoni pak domate të grirë, dhe do të bëjnë të buta, të shkrifta, nuk do të jenë të forta, nuk do të forcohen edhe me kalimin e orëve. Atëherë, Bruna, patatet i pres njësoj. Për pure, do me thënë në madhësit e njëjtë, në trekënçat, në petat të tila. Atëherë, qëfar do të bëjmë? Uji duhet jetë i ftohtë, nuk duhet jetë i ngrohtë. Sepse, kur uji është i ngrohtë dhe ne shtojmë patatet, që unë tani e kam të ngrohtë se kam vendosur, kur uji është i ngrohtë, se ndeza pjanurën, kur është i ngrohtë dhe shtojmë patatet, ato do të gatuhen vetëm nga jashtë dhe nga brënda nuk do të gatuhen, do me thënë do të qullen nga jashtë dhe nga brënda do tjetë më të forta. Ne i duam që të gatuhen njësoj, Biles, Bruna, po e heq tani, po e heq dhe po i shtoj ujë të ftohtë më mirë. Për ta bërë ashtu siç duhet, ashtu siç do ta përgatisni, do ta gatuani edhe ju në shtëpi këtë recetë shumë të shijshme, qoftë të pulës janë të preferuara dhe një alternativë shumë e mirë për të gatuar mishin e pulës, po shohim përbërësit që nevojiten, fileto pule, vez, galet, qep, patate, lëkurën e limonit, po shoh gjithashtu për t'i dhënë një shije më të freskët, dhe erza, piper i kuq, piper i zi, dhe vaj ulliri. Gjalpin e duam, brënda, gjalp, pana dhe qumësht e duam për puren. Për puren për të bërë pureja e mëndafsht. E shoqërojmë me puren, me atë puren e mëndafsht që Ida propozon sot dhe do të na tregoj sekretin se si ta gatuani e ta realizoni edhe ju në shtëpitë tuaja në këtë mënyrë. Këtu kam një gjoks pule, do me thënë një total, dy fileto. Afërsisht aty të 500 gram janë, do t'i gri në mikser, t'i bëj pure, dhe pastaj do t'i shtoj patate në grirë në rende, dhe qepën do t'a gri bashk me mishin e pulës dhe do t'i shtoj dhe vezet në mënyrë që të bëhet të grijet më kolaj. Kështu, dhe kam edhe galet, edhe lëkurën, si që tam lëkurën e limonit, e the fikst i gjithë e lëkurën e limonit. Nuk patëm nevoj asë t'i parë grafikisht, pasi shodë organizuara ka që mirë në planin e punës të gjithë përbërësit me të cilët Ida gatuan recetën e parë që janë qofte me mish pule dhe një pure si mëndafsh. Nga ana tjetër, qëfar gatuajmë? Acuge? Dje bleva, tani do përqëndrohemi të kjo, dje bleva 1 kg acuge dhe i vendosa për para, qerek më letemi e hoqa për sot, edhe pjesën tjetër, gjysma t'i marinova, gjysmave u hoqa vetëm kokat për t'i bërë të skuqura. Tani për atë rëgohë që dje në shtëpinë tënde ke gatuar acuge? Jo, nuk i kam bërë akoma, janë frigorifer, do t'i bëjmë sot të marinuara, si do t'i bëjmë në emision, ashtu i bëra dhe dje në shtëpi, atëherë, do t'i pastrojmë. Në fakt, mire kam këtë. Po mund të preferoni edhe që ti merrni të pastruara në dyqanin e peshkut? Jo, ne do t'a tregojmë pa tjetër. Po s'ta bën dyqanin e peshkut kështu, pa ja pra. Do t'i heqim kokën. Nuk kam vendosur doreza, sepse
ndimojnë duart po? Në këtë rast për ta hapur. E kalojmë, e kam vendosur thojnë tek po? Kurizi, të aha. hala. Dhe e kaloj kështu me gisht. Edhe bëj hapjen, fund, po? Bëj hapjen. Bëra hapjen. Ka përshtypjen se duhet na tregosh edhe një tjetër, që ta kuptojmë. Do t'i tregojmë, do bëjmë disa. Bëra hapjen dhe i heq halën. I heq halën, kështu. Edhe iku hala. Pa. Dhe ngeli pa halë. Po, si fileto. Si fileto. Për fileto, dukur. Por të keni parasysh që janë shumë të mira, edhe nëse bëhen të, me thënë, nëse i ham kurizin, sepse ka halën, sepse pa. Ka vlera. Ka goxha vlera. Atëherë. Ka kalçum. Në djenin time. Po, në djenin si jo tënde. Profesioniste. Ja, e hapa prap. I heq kurizin, halën. Po, ndërkohë Ida, do të demonstrojmë edhe një tjetër, por paraprakisht të shohim grafikisht të gjithë përbërësit që nevojiten për të përgatitur në shtëpit tuaja acuge të marinuara. 500 gram acuge, krip e trash, uthull, lëng limoni dhe vaj ulliri. Kaq thjesht me këta përbërës, do të shijoni një ndër peshqit më të shishëm, por shishëm. Edhe me më të përvlera e më të sugjeruar nga pa. Të gjithë profesionistët. Nuk ka nutricionist, apo të gjithë profesionistët e tjerë që meren me kulinarin, me ushqyerjen, që nuk sugjerojnë peshqit e vegjël. Dhe është, le të themi që është mezeja më shishme e verës. Kur shkon në këto restorante të peshkut që i kërkon hakja acuge, jo të gjithë kanë acuge. E vërtet. Sepse edhe nuk nxjerr deti gjithmonë, zakonisht deri nga maji nisin deri në shtator, mirë po ka edhe natyra. Tani, po. Ka edhe tani edhe ja unë gjeta shumë të mira të vogla. Dhe sa mirë që na i sjell në vëmendje. Do të filetojmë disa në mënyrë që të tregojmë edhe se si do bëj shtrimin. Një shtres kripe trash, acuget, kripe trash, acuget dhe pastaj do t'i mbuloj me uthull. Dhe do t'i lë kështu një 2 orë. Po kripën kur do ta shtosh? Krip të trash. A kripa e trash. Një shtres, po, një shtres dhe 2 orë do t'i lë në frigorifer të marinohen. Pastaj do t'i shplaj mirë dhe do t'u shtoj limon dhe t'i shplaj që t'i kripa, limon dhe vaj ulliri. Dhe kështu ne do t'i servirim, do t'i shërbejmë. Atëherë bëhet me krip dhe me uthull në mënyrë që të piqen acuget, të piqen të gjalla. Pra është një gatuhen, proces që i gatuan. Po, i marinimit, atë që unë e kam thënë që unë e bëj edhe me salmonin, që vendos në krip të trash. Edhe marinohet. Ja, me gisht e kaloj, nëse do të tregojmë tjetër, e kaloj. Besë se është shumë e qartë. Shtu, e hap, dhe i e qalën. Atëherë, është nëse peshku është i freskët, është shumë ekolajt që të hiqet dhe të hapet në këtë mënyrë. Nëse doni, në këtë mënyrë, ju mund t'ua jepni dhe fëmijëve, thjesht këto, t'i bëni, ja, të bëni, po, t'i kaloni në miell dhe t'i skuqni, apo t'i bëni në furrë. Kam edhe një recetë tjetër shumë të mirë që i mbush këto. Mos thuaj që do ta ndash sasinë e acugeve që ke, për se nuk kam jo të them të drejtë, nuk kam erza të freskëta për të bërë atë recetën tjetër, por që do t'i sjellim edhe herë tjetër. Po, çdo ditë këtu thuaj. Kështu që e përgatisim edhe këtë recetë për të gjitha anvisat që të kenë se si t'i gatuajnë. Jo vetëm ato po. Recetën apo mënyrën klasike, klasike se si janë mësuar. Klasike me skuqi, apo i bëjnë në tenxhere. Po, e skuqura mendoj se është ajo më klasike. Po, e skuqura është. Atëherë ja, ti shplaj pak unë bruna këto dhe të vi me një herë. Ndërkohë, e kthejmë edhe një herë vëmendjen tek receta e parë që Ida na solli në vëmendje dhe që do të përgatis sot. Të dy recetat janë të shkëlqyera siç e shihni. Sugjerime perfekte për t'i gatuar. Kërkojnë pak kohë, acuget, vetëm për t'u marinuar, i vendosim 2 orë në frigorifer dhe pastaj janë gati për t'u shërbyer, për t'u shijuar, sepse do të gatuhen përmes uthullës edhe kripës. Ndërkohë kemi fileto pule, vez, galet, qep, patate, disa patate të cilat Ida i ka vendosur për të zjerë dhe do të realizojmë qofte.
Me mish pule dhe? Me pure si mëndafsh. Pure patatesh. Bukur, Ida, do ta lëm punën në këtë pikë, sepse duhet të shkojmë njëherë në komodita home, por kur të rikthehemi do të vijojmë me procesin e përgatitjes. Ok. Të duhet të ecësh. Unë vetëm do t'i tregoj vetëm që do t'i vendosa kripën, po. Një shtres me, sepse duaj që t'i filetoj. Një shtres me acuge, një shtres me kripë të trash, një shtres me acuge derisa të mbarojnë. Ja kështu. Është thjesht fare. Edhe do t'i shtoj dhe do t'i mbuloj me uthull. Por do ta tregojmë si do t'i mbulojmë. Dakor. Do rikthehemi. Shkojmë menjëherë në Komodita Home, ndjehu komod. Ne ju presim në kuzhinën e vilës 24 për të vijuar me përgatitjen e dy recetave. Ida nisi nga puna me to, ju prezantoj me të gjithë produktet e nevojshme për t'i gatuar edhe ju në shtëpi, dy receta të shkëlqyera fare thjesht, mund të marinoni acuget dhe Ida e ka realizuar tani e përshkruan edhe një herë se si dhe nga ana tjetër do të gatuajmë së bashku qofte me fileto pule dhe do të bëjmë edhe një pure si mëndafsh. Atëherë ta sqarojmë edhe njëherë si bëm acuget, ju atregova në pjesën e parë të emisionit se si do t'i hishnim kokën, do t'kalonim dorën, gishtin, tek kurizi, tek hala, deri në fund duke e hapur dhe pastaj heqim halën shumë kollaj. Nëse acuget janë të freskëta, të keni ta dini, do me thënë që i hiqet shumë thjesht, hapen me njëherë. Nëse nuk janë të freskëta, pastaj do të prishen, hala nuk shkëputet, do të shkëputet bashkë me mishë edhe kështu. Edhe në rast se nuk janë të freskëta, sigurisht që nuk do të ishte fare e këshillueshme që të gatuheshin në këtë mënyrë. Aty do ta kuptoni dhe nuk do t'i bëni të marinuara, mirë do ishte të mos përdoreshin fare as të skuqura të gatuara. Atëherë do të shtrojmë një shtres me kripë të trash. Një shtres me acuge, kripë të trash, acuge, kripë të trash, acuge dhe do t'i mbulojmë me uthull siç i kam mbuluar unë. Kam filluar të zbardhen, po të shikoni, duhet që të zbardhen totalisht dhe më pas do t'i shplajmë, t'u iki kripa dhe u thulla pak, nuk do t'u iki komplet. I shplajmë me ujë të boltë shumë, apo i vendosim në një enë? Jo, do t'i shplajmë me ujë, po, normal, dhe më pas do të bëjmë, do të miksojmë vajnë e ullirit me limonit të kryojmë një salcë të trash, dhe do t'i ashtojmë nga larte dhe pa kripë nëse nuk kanë. Po, nëse ja keni hequr, mua goja lëngë tani, sa shumë pira. Nëse ja keni hequr komplet kripën, nuk e reziston do recetave të saj, dhe ka të drejt. Dhe në fakt, unë kisha marrë, por këtë do të bëj për të zbukuruar pjatën pastaj, kisha marrë disa gjethe salate. Për të shërbyer, me gjithatë nuk është gati për të shërbyer, se duhet të qëndrojnë të paktën për 2 orë që të gatuhet ashtu. Por kur të bëj foto, do të bëj me këtë pjatë. Atëherë, nga ana tjetër kemi zjerë patatet. Patatet thashë që duhet të zjenë të gjitha, do më thënë duhet prite në të njëjtën madhësi, dhe të zjenë ujë të ftohtë, vendoset të nxerja me ujë të ftohtë, zjenë patatet, duhet zjenë mirë që t'i shtypim shumë kollaj me pirun, dhe i kam kulluar në kules, dhe tani do t'i kaloj pak këtu në pjanur, e kisha hequr sa të ngrohet pak dhe të iki lagështia komplet, të ngrohen pak, do t'i shtojmë dhe gjalpin, do t'i shtojmë gjalpin, pana dhe qumësht. Dhe ndërko, kam 500 gram fileto, pule, të cilën e kam grirë në mikser me grirës, kam një patate që e kam grirë në rende dhe një qep që e kam grirë në mikser. Këtu, patates ja shtrydha pak lëngun, sepse do t'i shtoj vezën edhe nuk duaj që t'dali shumë i ujshëm brumi. Atëherë, qëfar do... Edhe pse në ndimon galeta, që t'i fita ato... Në ndimon, po mos të shtojmë shumë. Mos të dominoj galeta, atëherë i shtrydhni pak patatet pasi, grini edhe. Piper të kuq. Po të vazhdoj me dy vezë. Po. Me lëkurën e limonit. Ndërkohë që limonin do të mbaj për të bërë salcën nga... Ana tjetër, të acuget. Po, po lëkura e limonit e aromatizon. Vërtet. Shtu, edhe tiganin e kam bërë gati, Bruna. Ta vendos? Kamandej, vendose tiganin. Që ndërkohë që skushim... Filoj të nxehet vaj, të shkojnë në temperaturën e duhur, Ida e ke lënë jo në temperaturë të lartë, dëshiron që ta... Po, mesatare...
mesatare. E lëm në këtë temperatur? Po, në këtë temperatur. Se regulojmë pastaj. Atëherë, do të razojmë masën dhe do të shtojmë edhe galetën, të shohim se sa galet do, që të krijojmë një masë. Ndërkohë, po shohim grafikisht të gjithë përbërësit që nevojiten për të gatuar qofte me mishpule, shoqëruar me pure. Për qoftet, nevojitet 500 gram fileto pule, një qep, një patate, dy vez, vaj ulliri, krip, piper i zi, piper i kuq, lëkur limoni dhe pak galet. Dhe tani është momenti që Ida të shtoj pak galet, apo e shtove? Shtova pak, ja, po e të razoj, do shtoj, do të razoj, ja do të shofësh. Dakord. Derisa të bëhet Ndërko, një masë kompakte. Po nuk duhet jetë shumë e fort masa, sepse nga dalin edhe qoftet të forta. Shumë të forta. Ja, i shtojmë pa galet. Dhe janë është mishpule, thamë, kështu që mos kini asnjë merak për pataten, do të gatuhet brënda, kemi të shtata. Për deri sa ne do të presim që të gatuhet mishi i pulës, pa tjetër që patatja do të gatuhet, e grirë në rende, ajo gatuhet shumë shpejt. Ta heqim se po më merë të ngjyrë. Po. Pra, po fillon të piqej. Bruna, po më thuaj. Këtë tiganin që ta kem afër, me që e ngrom këtu. Është tigan me vaj të nxehtë. Po, kujdes. Ja, kështu. Dhe, me sa duket, është okej. Edhe pak të atrazoj. Edhe... Bë një masë. Bë masa për u lidhen të gjithë përbërësit, produktet. Po, për qoftet. Atëherë, kaloj pa këtu, se mos më duhet. Mund të bëhen edhe në furrë, Ida? Po, sigurisht. Apo do të sugjeroje më mirë në të skuqura? Bëhen edhe në furrë, edhe të skuqura ne i bëjmë... Në temperaturë të ullët në furrë? Me 200 gradë. 200 gradë. Dishtoni vaj ulliri nga sipër, që ato të mund të gatuhen. Me letër kuzhine. Letër pjekje. Letër pjekje. Ja, unë do mbush tiganin tani që të skuqen qoftet dhe do të përgatisim edhe puren. Për puren kemi patatet e cilat i ka zjerë Ida fillimisht me ujtë të ftoht, pra e shtojmë ujtë ftoht edhe jo me ujtë të ngrohtë kur vendosim patatet apo ujtë nxehtë, sepse do të gatuhen, do të zbuten nga jashtë, por jo nga brënda, kështu që është rëndësishme që të vendosni patatet me ujtë të ftohtë që të zjenë dal nga dal. Do të shtoj gjalp, do të shtoj qumësht, do të shtoj dhe pana. Po. A mund të ta evitojmë panën në këtë rast për ta patur më të lehtë recetën, Ida, apo është një sasi e vogël e panës sa që nuk ndikon praktikisht? Po, është pak. Edhe pse unë di që ka persona që e evitojnë plotësisht panën vegetale. Shumë pak pana. Ka dhe pana të freskët. Po. Pana qumështi. E preka me duar. Dhe u dogje. Pa, e kisha me ujë dorën, kështu që shpëtova mirë. Atëherë, marë patatet. Ja, Ida, të të ndihmoj unë. Jo, nuk duar që ti hetë, sepse ha, dakord, i kam gjitur pak nga disa, fundi. Dakord. Po, i kam gjitur pak nga fundi, edhe nuk duar që të më kalojnë edhe ato. Që kanë marë pak ngjyrë. Do t'i kaloj edhe ato, ja, po duke me kujdes. Do të marrë pjesën e sipërme dhe jo atë që kanë gjitur pak në fund, se kështu është kur bën llafe në kuzhinë. Ka ndonjë element që do të të shpëtoj, apo do të dal nga vëmendja? Edhe kam unë në shtëpi kur gatuaj, nuk dua të më flasë njeri. Sepse po më folem, do rrëzohem direkt. Do më ndodhi diçka. Imagjino sa shumë shpërqendrohet ose sa të rëndësishme e ka, Ida të përqendrohet në recetat që përgatit. Atëherë, janë bërë patatet. Me pirun. Dhe me pirun i keni shumë të thjeshta që t'i shtypni. Pa. Mund të përdoni dhe shtypsen, por nëse patatet janë gatuar mirë, ashtu si që duhet, nuk keni fare nevoja për të. Po, për shtypsen, sepse i bëni me një pirun. Ja, shkrin direkt. Si Ida, po i bën tani. Shkrin direkt. Dhe i kemi të nxehta. Do të shtojmë. Ky është momenti në fakt që edhe kur janë të nxehta, të shtypen më lehtë dhe më mirë, por është e nevojshme që të shtojmë edhe gjalpin, që të zbutet gjalpi, që të tretet gjalpi, atëherë duhet që të jenë të nxehta patatet për të përgatitur puren. Një pure shumë të shijshme që shoqëron në këtë rast qoftet e pulës. Ja, me gjalpin duke shtypur,
që të shkojë gjithandej edhe gjatë të ndikon pak për të bërë ajo masa. Edhe pureja është pure. Është gati. Ta trazoj. Do t'i shtojmë krip. Nuk i ke shtuar fare krip të kësa zjenit? Ti këtej qofet nga nga tjetër i da? Shi, gati qofet. Mund të marrësh atë pincetën, të shtata e kemi ne, po, ka pat nxehtësi mirë. Atëherë, mund t'i shtojmë edhe pak krip gjatë zjerjes. Qoftet pas kanë aromë shumë të mirë. Ndjeva dhe unë aromë, po. Pana dhe 50 ml, 50 gram gjalp dhe 2 lug me qumësht. Ja, po kaloj sërish këtej si vëzhguese, por nëse ka nevoj, kaloj me njëherë të këqoftet, që ti prezentojmë të gatuara, të përfunduara, shëqëruar me puren. Si më ndafsh. Si më ndafsh, është gati tashma. Ja, do ta. Po ka nevoj edhe pak për pirunin që t'jap të amam trajten e një pureje të but, ashtu si që prezentove. Si më ndafsh. Si më ndafsh, nëse keni dhe atë... është edhe ajo me dorë që grihen, që bëhet pure perimet, edhe me atë bëhet, edhe me shtypsen. Por, zonjat e dinë se cilat janë mjetet me cilat menaxhohen, regulohen ashtu në kuzhinë në shtëpinë e tyre, me gjitha të mund të realizoj edhe vetëm me pirunin, i shtojnë përbërësit e tjerë edhe është gati. E kam gati. E kemi pjatën për ta shërbyer? Ja, të kjo pjata. Këtu? Pa, pa. Dakord. Edhe disa gjethe salat. E që i kemi. Po, me që na undodhen. Ndo shta duhet i heqë ato qofte ti da? Pa. Nga dhe pjata, edhe do t'i shërbejmë këtu. Jo, ka nevoj edhe pak, jo nuk janë gati. Gatë, shodhe një tjetër, ta kontroloj. Ju duhen edhe pak. Nështë pak minuta. 2-3 minuta do t'jen gati për t'u prezentuar. Të gjitha receta tona i gjeni edhe në kanalin e Villa 24 në YouTube, të organizuara në siglën e rubrikës Çfarë ka për drekë, receta nga zonja Eneida. Receta që Ida i përzjedh me shumë kujdes edhe i propozon për ju çdo ditë, receta shumë të thjeshta e të shpejta me produkte të stinës, me ato produkte që ne i kemi në shtëpitë tona edhe i gatuajmë, Ida i sjell në një mënyrë më origjinale për të na lehtësuar punën, por edhe duke i shtuar më tepër shije edhe larmi. Recetave e përpasoj edhe tryezës tonë nëse i referohemi recetave të Idës për të gatuar e për të përgatitur çdo ditë. Në Balkan Web gjithashtu të përshkruar në detaje fare thjesht i gjeni të gjitha recetat. Edhe qoftet. Edhe qoftet janë gati për t'i vendosur tek pjata. Edhe për t'u shërbyer. Tani ta largojmë vajin që të mos na digjet, sepse Ida gjatë hapësirës publicitare do të vijojë të përgatisë të gjithë masën që tashmë e ka gati vetëm për t'u skuqur. Baruam. Ç'të themi? Duket shumë e shishme, një kombinim i shkëlqyer edhe për sot. Faleminderit Ida për sugjerimet, për idet, edhe për mënyrën e thjesht të prezantuarit të tyre me qita. Faleminderit, shumë faleminderit. Kemi pak publicitet, por ne vijojmë me Villën 24 me të tjerë tëftuar. Vazhdim të mbarë, miru papshëm dhe një ditë sa më të bukur. Faleminderit.